Fshehur në Itali mes dy grupeve shqiptare dhe rumune plagoset një vajzë 20 vjeçare. Një vajzë 20 vjeçare është goditur me armë zjarri pas një sherri mes dy grupeve të të rinjve në Itali. Të shtonat e kam plagosur gabimisht, ndërsa ajo ishte ulur e qetë në një tavolinë. Ajo i nuk ishte objektiv, por ajo gjeti vete në vendin e gabuar dhe kohën e gabuar. Karabinierët tashmë janë në kërkim të një djali 35 vjeçar shqiptar. Të shtonat me armë zjarri u regjistruan rreth orës 1 të natës së shtunës në zonën Ferro di Cavallo në komunën Pontine. Një shqiptar dhe një rumun fillimisht debatuan me njëri tjetrin me fjalë dhe më pas atmosfera u nxe gjithmonë më shumë pranë barit qendror. Debati pasoi pas një përplasje verbale që kishte nisur pak larg lokalit. Sherri ka ndodhur kur dy djem të huaj janë përballur me njëri tjetrin, të cilve ju janë bashkuar me njëherë shoqëruesit e tyre. Karabinierët tani po hetojnë ngjarjen, ndërsa kanë hapur pistat në lidhje me dominimin e territorit ose me probleme të vjetra. Pas goditjeve dhe grushtave, të dy grupet rreth 10 veta gjithsej u ndan dhe përjedhoi gjithçka duke sikur kishte marr fund. Por më pas nisën të shtënat ku mbeti e plagosur 20 vjeçaria. Plumbi goditi një mur dhe shkoi rikoshet duke përfunduar me goditjen e Martinës, e cila ishte ulur me miqët e saj dhe që nuk ishte asnjë lidhje me dy grupet kundërshtare. E reja u plagos në kofsh, ajo bërtiti dhe filloi të humbiste shumë gjak. Ndërkohë që të gjithë djemtë u larguan me vrap, urgjenca e 118-s mbëriti dhe dërgoi vajzën në urgjencë.